Miratohet plani rregullu e si fjerit, që ka pritet t'jap një zhvillim të madh urban këti qarku, sidomos sektorit të ndërtimit dhe biznesit. Drejtuese e planifikimit të territorit në bashkinë e fjerit, Renilda Hyseni, thot se 30 lehet e para të ndërtimit, tashmë do të mund të nisin zbatimin e tyre konkret në terren. Plani rregullu e si fjerit zënjap si rreth 1068 hektar, duke përfshirë këtu edhe qendrën e qytetit. Me zbardhjen e planit të ri ka pasur një reagim ose një fluks kërkesash nga investitorët në qytet. Vjet re që kërkesat për objekte shumë kaq janë zvogëluar në krahasim me 2 vite më përpara dhe kryesisht janë kërkesa për objekte të vogla 1 deri në 2 kate. Për kërkesat me objekte mbi 5 kate duhet të hartohen planet detajuara vendore. Planin detajuar vendor nuk është gjë tjetër veçse një detajim në nivel në njësie strukturore që janë të përcaktuara nga plani dhe bëhet shpërndarja e tregusve të zhvillimit për çdo në njësi strukturore. Kjo do të thotë që para se subjekti të marri lejen zhvillimore ndërtimore, duhet më para të jetë i miratuar plani detajuar vendor. Tashmë pas kalimit të fazave kryesore, plani rregullues duhet vetëm të marrë miratimin në Agjencin Kombëtare të Planifikimit të Territorit dhe Këshillin Kombëtar të Territorit, një plan i cili parashikon mënyrën e vendosjes së ndërtimeve të cilat do të bëhen. Në këtë plan, nuk mungojnë as zonat e gjelbëruara për t'i dhënë akoma edhe më shumë hapësira publike qytetarëve.